Orkida, pjestare i komunitetit rom, ishte vetëm 13 vjeqe kur familia e martoj në qytetin e saj të lindjes në Kavaj. Sot, ajo është 37 vjeqe dhe nën e 5 fëmive, të lindur nga 2 martesa të ndryshme. Nga martesa saj e parë që zgjati 15 vite, erdhe në jetë 4 fëmi, 3 djem dhe 1 vajzë. Për shkak të dhunës u ushtruar nga bashkëshorti, shtuar me shumë problemeve edhe varfërin, ajo vendos të ndahet. Por edhe në martesën e dytë prej së cilës lindi fëmia i pestë i saj, e përndoj që i njëti fat, duke përfunduar po me ndarje. Orkida tregon se nuk është martuar me dëshirë. Jam nën e 5 fëmive. Jam martuar në moshën 14 vjeqe. Problemi dhe më thonë, ka qeni mamas time, se ne kena pasur një problem familjar. U bëra 13 vjeqe dhe kjo ish vjera që punonte me mamin tim komunale, i thoshte mamit, a do që unë të ta bëj rob atë vajzën të ndët madhen që të vua me veshkat, mi e pëgocën tjetë për djalin. Dhe mami nga halli, nga vuajtje, dhe më thënë, që s'kishte, dhe më thënë, mundësira për ta vizituar fëmijën, ta bënd të operacion motrën ti më të madhen, u detyruar më dha mua. Për të shpëtuar të vetme në vajzë nga varfëria dhe dalja në rrugë të madhe, Orkida vendosë ta martoj të bijën, po aq të vogël sa ajo vetë. E me gjitha të, ajo ndihet e penduar për gjithçka, edhe pse vendimet i ka marrë në kushte të vështira. A je penduar ti që e martuar kaq e vogël? Jam penduar shumë. Vajzën e kam të martuar, ka dy vajza, vajza ime. Sa vjeç është? E martova të vogël edhe vajzën, e kam martuar 13 vjeç. Sa thoni që vajzën time pse edhe kaq të vogël vajzën tënde? Mua më ka bërë jeta që unë e dhash vajzën time, se s'kisha rrugë zgjidhje tjetër, vetë përfundoja në rrugë, vetëm vajzën time mos ta përfundoja në rrugë. Unë i jap një mesazh të gjithave gocave, të shkojnë në shkollë, të arsimohen, të shohin një jetë që ata të kenë një, dhe më thënë, një të ardhme të mirë për vetin e tyre, dhe jo direkt e ke martesa, martesa aty është. Për sociologun Gëzim Tushi, varfëria nuk duhet parë më si lëkurë që duhet t'ja veshim çdo lloj problemi, si kurse edhe martesave të hershme. Pasi si qëtot a i ka edhe çifte që jetojnë mes luksit dhe shkojnë drejt divorcit, njësoj si lidhjet e papjekura. Ndaj si pas sociologut, në shoqërin ton duhet zgjeruar kultura e martesës, njëkohësisht edhe e divorcit. Ne duhet i frym tamtameve për ta zgjeruar kulturën e martesës tek të rinë tanë. Qoftë kulturën e martesës, apo edhe atë të divorcit të cilat i kemi për fat keq me shumë defekte, me shumë probleme dhe në një farë mënyre kjo pasirohet fare mirë në atë numër katastrofik divorcesh që ka shoqëria shqiptare. Dhe ju garantoj që pjesa më e madhe e divorceve në shoqërinë shqiptare statistikisht janë, dominohen statistikisht nga këto martesa që bëjnë fëmijët. Do më thënë nga këto martesat e hershme të këtyre 17, 18, 13, 14, kujdiun, lloj-lloj martesash të cilët nuk e mbushin kur 5-vjeçarin e parë për të patur ato tash të quajturat krizat martese, sepse ajo martese është e lindur në krizë, është e formuar në krizë, dhe sa po humbet, si thuash, atraksioni erotik dhe ai seksualiteti si përfaqëshëm i kësaj martese, me njerë kuptojnë që ata kanë bërë një zgjidhje të gabuar, një lidhje të gabuar, dhe domosdo pastaj ajo nga një vatre ngrohtë ose nga një utopi, duke menduar se do të gjenin parajsën në përmjet saj martese, qof parajsën e seksualitetit apo parajsat e tjera ëndërrimtare, e kuptojnë që kanë rënë një kënet nga cila pastaj përpiqen të dalin, herë pasere duke lënë dhe pasoja, sepse ndodhë që bënde me fëmi, dhe kuptojnë që divorci sjellë shumë shqetësime në këto. Për te i dashuris, kultura e martesës është e trashëguar. Nëna që janë martuar të vogla, veprojnë po njësoj edhe me vajzat e tyre. Sociologu shpreh se në shoqërinë tonë ka dy tendenca, martesat e hershme dhe ato të vonuara. Por ndërsa këto të fundit janë të matura, e ku partnerët kanë vendosur me përgjegjësi, të të parat është dashuria jo që rëmben të rinë drejt martesës. Kultura e martesës është një limf që më shumë se mësot në një mars të konsiderushme trashëgohet nga modeli prindërorë. Po të vinë një re pjesa më e madhe e vajzave dhe djemve që bëjnë këtë lloj martesash janë nga familje që nuk funksionojnë.
o janë familje që janë të varfra dhe që kanë humbur sensin e prindërimit dhe nuk kanë ngjetë të merren me kultivimin e kulturës martesës tek fëmijët e tyre, ose janë konfliktuale, familje të dhushme dhe her pasere, pinjollët e tyre, vajzat dhe djemët e vegjil, të tyrojnë të gjenjë një zgjidhje të largohen nga kjo familje që mund tjetë e varfër, apo që mund tjetë e dhunshme, në përmjet një martese të bërë dosidot. Nxitjet nga buron kjo tendencë për të ullur moshën e marteses dhe për të apurur atë në nivele kritike, destruktive gati, pjesa me madhe e cilave përfundojnë keqë, sepse janë lidhje të bëra o në tundimin e seksualitetit, o janë nga njohjet e sipërfaqshme, nga mungesa e vlerësimit të qëndrushëm. Këto mund të jenë që kanë bënë me arsyet subjektive të rinjve, dhe më thënë, në mungesa administrimit të raportit midis mishit dhe shpirtit, të trupit, të seksualitetit, që janë procese zhvillimore jashtëzakonisht të forta, sidomos tek të rinjt e sotshëm. Dhe kjo bën që pa menduar gjatë, një pjesë të rinjve mendojnë që problemet e seksualitetit dhe të erotizmit mund të zgjidhin qoftë edhe një nëpërmjet një martese të nxituar, e cila natyrisht përfundon në skarcitet, përfundon e shumta në rasteve në destruktivitet, ndonjëherë edhe me pasoja shumë të rënda për çiftin martesor. Ndryshe nga sa paragjykohet, ky fenomen nuk i përket vetëm komunitetit rom, sikurse as vetëm vajzave nga fshati. Elma Tërshana, drejtuese Observatorit për të drejtat e fëmijëve, e cila ka kryer disa studime për këtë çështje, thotë se të flasësh sot për këtë fenomen është e dhimbshme. Ajo që vëmë në re është që fejesat në një qytet Shqipërisë, 90% e vajzave që ishin në gjimnaz deklaroheshin të fejuara, gjë e cila për mentalitetin shqiptar nuk është një fejes sociale, por deri diku është një fejes me detyrim martesor. Por ky nuk është vetëm një fenomen i komunitetit rom. Ky është dhe një fenomen i grupeve tjera të shoqërisë shqiptare, majorancës shqiptare, dhe kjo si të jetojnë në zonat rurale, në fshat, si të jetojnë në zonat urbane apo periurbane pranë qytetit. Vendi më të madh e zën për arsye dashurie, një vend të dytë po kaq të rëndësishëm e zën aspekti i varfërisë dhe pamundësisë për të qenë mirë ekonomikisht. Kemi disi është edhe argumenti e migracionit dhe gjithashtu dhe pasja sjellja në jetë një fëmije hynke argumentat e një martese nën mosh. Por një element të veçantë shikojmë që ka dhe aspekti kulturor. Pra është ndodhë dhe për arsye kulture, një tradite që mund të jetë në komunitetin aty pranë, që shikohet për problem që një person, një vajzë në moshën 14-15 vjeç mund të i premtohet një djali dhe shumë shpejt ajo të bëhet nusja e tij dhe të krijojë familje dhe të ketë fëmijë pa mbushur të 18-at. Porta nga e cila kalojnë këto martesa janë gjykatat, të cilat legjitimojnë martesat me të miturat 9-18 vjeç për shkaqe të arsyeshme, siç janë shtatzania, lindja një fëmije ose bashkimi familjar me bashkëshortin e ardhshëm që jeton në emigracion. Eridiona Kica thotë se nga analizimi i vendimeve të dhëna nga gjykata e Korçës dhe Pogradecit për lejimin e martesave nën mosh, janë vëre disa probleme. Ndaj sipas saj do të duhet të vendosë një kufizim ligjor që këto martesa të mos lejohen të paktën në moshën 16 vjeç. Kërkesat kryesore janë bërë ato për shkak të lejimit të martesës, prapë për shkak të shtatzanisë, për shkak të lindjes së fëmijës, për shkak të emigracionit dhe bërjes së dokumentave të tilla të martesës me pretendentë përbashkëshort të arshëm i cili ka jetuar në zona të tjera jashtë Shqipërisë. Kryesisht mosha me 1% më të madhe me 45% të rasteve është grupmosha 16 deri në 17 vjeç, ndjekur nga grupmosha 17-18 vjeç me 41% të rasteve, por shqetësuese paraqitet një përqindje rreth 14% e të miturave të cilat kërkojnë të lidhin martesën në moshë duke qenë 16 vjeçë. Në 55% të rasteve bëhet fjalë për vajzat të mitura të cilat jetojnë në zonat rurale dhe në 45% të rasteve bëhet fjalë për vajzat të cilat jetojnë në zonat urbane. Vetëm në 1 në 5 vendime kemi një vlerësim psikologjik të miturës nga ana e një psikologu dhe profesionisti të fushës. Megjithatë duhet të ketë sigurisht një prag moshe kufi të caktuar sikundër mund të jetë mosha 16 vjeç, nën të cilën pas një rrethana, pas një arsye justifikim të caktuar nuk duhet të lejuar martesa nën moshë.
është shumë e rëndësishme që të ketë një vlerësim psikologjik të të miturit, por edhe vlerësim social i pasojave dhe efekteve që mund të sjellë martesa në jetën e mëtejshme të miturve. Mes gjyqtarve ka dhe nga ata që pranojnë se kanë gabuar me këto martesa. Duke mos menduar për anën sociale të këtyre vajzave, që dashuria në rastin më të mirë apo fati i keq i kanë bërë nëna para kohe. Por një pjesë të fajit për gjyqtarët e ka edhe ligji, që u ka lejuar atyre hapësira për ta parë ftohtë këtë situatë. E faji nuk është vetëm i sistemit. Sonjela Voskopi, gjyqtare pranë gjykatës së Korçës, thotë se janë vetë prindrit shtysa kryesore që këto lidhje të kurorëzohen ligjërisht, duke menduar se kështu do të pastrojnë edhe figurën e vajzës. Deri tani, me gjithë problematikat që sjellë edhe mënyra e krijimit të ndërgjyqësisë, është ka ecur praktika vajza e mitur dhe personi tretë bashkëshorët i ardhshëm. Ndoshta duhet të gjendet një mekanizëm për të futur një i tretë në këtë gjykim, që në rastin më të mundshëm mund të jetë prokurori. Për shkak sepse duke u futur një tretë në këtë gjykim, mbas edhe prokurori për analogjit i instituteve të tjera, heqja e zotësisë për depruar e tjerë, do të kemi në këtë gjykim më shumë elemente me palë kundërshtare. Do të ketë një zë tjetër që edhe në qovë se kënaqet e mitura dhe bashkëshorët i ardhshëm, sepse ashtu e kupton e mitura, të paktën, prokurori do të investohet dhe do të çojë çështje në gjykatë më të lartë, që dhe në qovë se ndodhë në një gabim, do ketë gjithmonë më shumë mundësi që gabimi të korrigjohet. Se e kemi konsideruar shtatzanin ose fëmijën e lindur si një shkak të arsyshëm. Sepse kemi qenë në dilemë midis interesit të fëmijës që vjen në cilësinë e palës kërkuese dhe interesit të fëmijës që do të lindë. Problemi është që kjo lloj hapësire që ka lënë ligji për shkaqe të arsyeshme, për shkak ndoshta dhe mungesës së ndërgjegjësimit, për shkak ndoshta dhe të pakujdesisë, për shkak ndoshta dhe të ngarkesës në punë, nuk di çfarë emrit i ve, e ka çuar në shkak abuziv. Prindrit në pjesën më të madhe të rasteve vinë me një dëshirë shumë të madhe që gjykata të disponojë për lejimin e lidhjes së martesës. Dhe mbase, jo gjithçka është ashtu siç duket. Mbase prindrit për shkak të jo të dhunës të ushtruar, po për shkak sepse jam prindër dhe ajo fëmia që mitur normalisht që i shikon si perëndi, kanë arritur ta bindin që kjo është e mirë e saj. Kanë dashur domethënë që me një lejim lidhje martese në perceptimin e tyre të pastrojnë figurën e fëmijës. Për kryetarin e gjykatës së Pogradecit Ermona Muçi, përfshirja e prokurorit në këtë çështje do të shmangte abuzimet për lejimin e martesave kur bëhet fjalë për rastet e shtatzanive. Gjithashtu, ajo mbështet edhe idenë e ndryshimeve ligjore, jo vetëm për moshën e lejimit të martesave, por edhe për të marrë në konsiderat disa aspekte të tjera të jetës sociale të të miturave. Në arsyetimin e gjykatave është parë, është përdorur në shumicën prej tyre interesi më i lartë i fëmijës, por një të themi një emet e këtyre lloj gjykimeve ka qenë që jo në të gjitha rastet ka qenë prezenca e psikologut. Jo në të gjitha rastet ka pasur mbrojtje të themi me avokat apo përfaqësi me avokat, dhe jo në të gjitha rastet ka qenë kërkuese e mitura. Pra, kemi pasur dhe raste kur kërkues kanë qenë prindrit neve me futjen e prokurorit në një lloj gjykimi të tillë. Ne mund të themi t'i paksojmë edhe rastet, edhe këto raste të cilat normalisht nuk janë logjike dhe nuk shërbejnë as interesit më të lartë të fëmijës, të themi që është në pritje të një fëmije tjetër. Se ne në këto lloj gjykimesh duhet mbajtur parasysh se kemi interesat e dy fëmijëve. Padyshim që duhet të vendosen disa të themi kërkesa rigorozisht të përcaktuara, ndër të cilat mund të jetë edhe mosha, dhe me vendosjen e moshës pastaj neve mund të përjashtojmë edhe problematika që mund të hasim. Shumë legislacione e kanë dhe moshën 16 vjeç. Në rastin e do të kishim një
ndërveprim të këtyre aktorëve, atëherë interesi i lartë i fëmijës do të garantoj dhe gjykata do ta kishte më të lehtë dhe qoftë edhe vendimin e saj mund ta adresonte pas dënes, mund ta adresonte dhe t'i thoshte një bashkie që unë do lejoj një martesë në territorin që juve mbuloni dhe ju gjatë kësaj kohe derisa kjo e mitur të jetë 18 vjeç, ju do ta mbikëqyrni atë. Në momentin që nuk ekziston legalizacion, vendimi që mund t'i japë një gjykatë mund të jetë jo detyrues, por mund të jetë vetëm orientues për bashkim. Historitë kanë treguar se ajo që vjen pas martesave është një jetë edhe më e vështirë se në derën e prindërve. Edhe pse një nga arsyet kryesore pse lidhen këto martesa është dashuria, jetesa e tyre futet në një rrugë pa krye, ku problemet sa vijnë edhe shtohen. Këto vajza jo vetëm që nuk shpëtojnë nga varfëria, por jeta e tyre bashkë me fëmijët që ato sjellin bëhet edhe më e vështirë. Pasi martohen, këto vajza braktisin edhe shkollën, ndërkohë që izolohen nga jeta për të katër mureve të shtëpisë. Një pjesë jetoi me familjen e bashkëshortit që gjendet në emigrim. Kohët kanë ndryshuar, kështu që nuk mendoj që kemi urgjenca të tilla ose determinime të tilla që duhet futemi më shpejt, duhet i fusim vajzat ose djem më shpejt në martese, do zgjidhin probleme. Përkundrazi, këto lloj martesash më shumë se i sjellin favor atyre dhe familjeve biologjike të tyre, më shumë sjellin telashe dhe shqetësime, sepse t'jeni të sigurt që në këtë moshë në masën më të konsiderueshme janë pa punë. Pra janë out, janë pa orientuar, të pa orientuar në tregun e punës, janë pa profesione, janë pa shkollime, s'kan mbaruar shkollimet. Pra në një farë mënyrë është një gratskë e tërë krijuar që normalisht përveç të drejtës që kanë ata biologjikisht për të bashkuar me njëri tjetrin, të gjitha të tjerat janë sfaqato, të gjitha të tjerat janë të paqarta, pa sigurta. Ato me njërë do të kthehen në një bumerang për çiftin, edhe një bumerang për familjet e tyre biologjike, në një bumerang domosdo edhe për shoqërinë. Dhe përkundrazi nuk të sjella këtë gjë. Vajza vet mbetet me një nivel tulet arsimor, përsëri vet kjo vajzë nën mbetet e papunësuar, mbetet pa një profesion, mbetet me një vet besim të ullët, dhe me sa energji, forcë dhe bindje, kjo nën mund të rrisë një fëmijë me elementët e një shoqërie, po aq demokratike dhe konkurrence që ne jemi. Kur ajo vet këto elementi ka të humbur rrugës, sepse nuk arriti të konsolidoj në fëmirin e saj. Gjendja ekonomike është e vështirë dhe është ai argumenti që deri diku ose i hiqin nga vatra e shtëpisë për të thënë një gojë më pak për të ushqyer, në rastet ekstreme, se nuk mund të themi që gjithë familjet mendojnë në këtë nivel, por ose beson familja që duke hiqur nga dera vetë varfërisë, duke çuar me një derë tjetër do të rritet niveli ekonomik. Por deri tani në rastet që ne kemi parë, nuk mund të them që të gjitha, nuk mund t'i përgjithsoj të gjitha, por në rastet që ne kemi parë, nuk ka ndodhur që kanë lënë varfëritë dhe kanë gjetur një mirëqenie ekonomike në një familje tjetër. Përkundrazi, ka ndodhur që ato kanë vazhduar atë spiralin e varfërisë, edhe nga një varfëri kanë kaluar në një varfëri akoma më të madhe, sepse ato vetë nuk janë të afta të punësohen dhe të kenë një lloj zhvillimi ekonomik dhe pambarësi ekonomike në jetën e tyre për të fuqizuar si familjen e fëmijën. Kemi parë vendbanimin e pretendentit për bashkëshortë të ardhshëm dhe ajo që evidentojmë është që në pjesën më dërmuese të rasteve, në 76% të tyre, pretendenti për bashkëshortë të ardhshëm jeton në Shqipëri. Por është dhe një përqindje rreth 24% ku këta pretendent për bashkëshortë jetojnë në zonat të tjera kufitare me Shqipërinë, sikundër rastet kryesore janë nga Italia, nga Greqia, nga Maqedonia, por ka patur edhe raste nga Gjermania. Pas legjitimimit të martesës, nuk kemi më një vazhdim të shkollës nga ana e vajzave, pra në pjesën më të madhe të rasteve. Parandalimi i martesave të hershme vlerësohet të jetë një punë mjaft e vështirë. Për sociologun Gzim Tushi duhet punuar në edukimin e kulturës së martesës së të rinjtë që në shkolla. Tushi mbështet idenë e ndryshimeve ligjore si një nga mënyrat për t'i penguar këto martesa. Martesa e çiftit është institucion i jetës private së pari, pastaj është dhe institucion social për cilën ka përgjegjësi dhe shoqëria, shteti dhe aktorë të tjerë. Ne duhet i vëmë në balancë këto gjëra, jo t'i shikojmë në mënyrë të sipërfaqshme idenë që është drejtë e njerëzit apo nuk ka limite apo nuk ka kufi për këtë çështje. Ne duhet të ndërhyjmë në një farë mënyre, jo brutalisht natyrisht, sepse nuk është fjala për të bërë ndërhyrje brutale, por duhet ndërhyrje për të korrigjuar këtë defekt social që po i shfaqet shoqërisë tonë, i cili me sa duket nuk është i ri, është i vjetër. Ne e kemi pasur. Keni parasysh që vim nga një shoqëri që nuk e ka pasur problem shumë martesë, sidomos të vajzës, me çdo kusht për ta
hequr nga shtëpia për ta çuar te burri sepse atje ishte e mira e saj dhe kjo ka bërë që ne të kemi një traditë pastaj që kemi pasur që nga martesat në djep e deri pastaj tek martesat në moshë që sapo pikë i seksualisht femra duhet të shkonte patjetër te burri nuk është tepër që të ndryhet edhe me ligj edhe me rishikimin e ligjeve për ta ndaluar pikërisht një akt të tillë një veprim të tillë martesën. Të njëjtën ide ndan edhe Elma Tërshana. Rolit e angazhimit janë të shumë dimensioneve. Rol luan edukimi vetë vajzave dhe i djemve në shkolla. Një element tjetër i nevojshëm për ndërhyrje janë dhe aspektet ligjore në vend, pasi është një nga dritaret e cila për vetë faktin që nuk i ka të mirë kornizuara situatat dhe momentet, mundet që të lërë hapësirë edhe për një vendim ndryshe e cila nuk mund themi që është marrë me keq dashje nga autoritetet përkatëse, por e marrë për një argument caktuar nga palët e prezantuar në një proces gjyqësor, nuk sjell detyrimisht mbrojtjen e interesit më klart të miturit të fëmijës në këtë proces dhe një garanci për jetën e tij në vazhdim. Dhe duke parë në këtë optik, mendoj që edhe ligji duhet të reflektojë, duhet të ketë reflektimet e veta përkatëse. Sot për këto vajza dihet dhe flitet shumë pak. Të gjithë së largu besojnë se jeta atyre ka marrë një tjetër rrjedh, e pa kush afrohet drejt tyre për t'i ofruar ndihmë, më së paku për t'i kuptuar se në çfarë gjendje janë. Institucionet, shoqëria, ekspertët flasin për shumë probleme për fëmijët, ndërsa kanë harruar se të gjithë bashkë janë bërë bashkë fajtor për të bërë vajza nuse pa jetuar më parë fëmirin.